Ndërmarrja e sjelljes kanalizimeve në Durrës ka nisur për disa ditë aksionin për ndërprerjen e lidhjeve të palishme në rrjetin e ujit të pijshëm. Aksioni është përqendruar kryesisht në lagje 1 të qytetit, në zonë nga Currila deri në hyrje të shëditorës Taulantia. Burimet zyrtare pranë kësaj ndërmarrje bëjnë të ditur se pas evidentimit të lidhjeve të palishme, grupet e punës kanë marrë masa për prerjen e tyre, duke vendosur vuret përkatëse për të mos mundsuar lidhjen e ujit të pijshëm. Objekti i kontrollit në këtë aksion janë më së shumti subjektet e vogla, si që janë biznese që operojnë për gjatë rrugës nga shëtitorja të Aulantja dhe rinë Surila. Dhe një të një në bërë gjashtë nërhyrje për prejnë palishme, ndërko që një subjekt e gjobitur me gjobë në vlerën e 50.000 legve. Një pjesë aktiviteteve trektare në këtë zonë në të karakterit sezonal dhe kontrolët e ushtruara nuk kanë mundu të identifikojnë për nartë të tyre. Me gjitha dhe ujësillës kanalizime, ka vendosur fatorimin e tyre a forfe për periudhën e mujve të verës. Ndërko ujësillës kanalizime, ka pregatitur një grafitët të detajuar dhe rhyrësht në të gjithë qytetë e dursit për të eliminuar lidit e palishme dhe abuzimit me ujnë e pishëm. Pavarësi se nivelli argëtimit të faturëve nga anavësijës kanalizime është rritur këtë vit, duke që e 20% me i lartë vitin e kaluar, për humit janë shumë të konsiderushme dhe kjo për shkak të pavësisë vetë ndërmarrjes. Niveli i arketimit të faturave është afër 62%, por vetëm 40% e ujit të pijshëm prodhuar faturohet, ndërkohë që pjesa tjetër shkon dëm.